Rikthehemi edhe një në studio të ndëruar shikues dhe në vazhdim të flasim në kryetarin e komunës së Berishat, zotin Ajet Berisha, për disa prej temave që janë shumë aktuale në këtë komunë edhe që janë disa shumë pozitive, sepse për herë të parë mbas u bën investime serioze edhe nga niveli qendror në këtë komunë, por edhe për disa probleme që kanë të bëjnë me disa fshatra të kësaj komune, në radhë të parë me fshatin që duhet të jetë ndër më të popularizuarit kohë të fundit në Kosovë, siç është fshati Hade, sepse ka disa vite që dëgjojmë shumë për vendosje, ndërtime edhe prishje të objekteve në këtë fshat faktikisht të kësaj komune. Mirëmëngjesi, në kryetar mirëse në studion e programit të Mëngjesit. Atëherë po flasim për Haden, për atë që po e them është një fshat që pothuajse nuk e dini se ka qytetar i Kosovës që nuk ka dëgjuar për Haden, për shkak të këtyre problemeve të lasheve që kanë ndodhur. Si po shkon procesi i zhvendosjes së banorëve? Normalisht ne si komunë nuk është që e kemi rolin parsor në kuptimin e asaj në zhvendosjen e fshatit Hade, po për shkak të interesit madh qytetar, po edhe interesit madh komunës që proceset të ecin në mënyrë sa më ligjore dhe sa më normale, jemi direkt kyçur edhe në këtë proces të zhvendosjes, që është obligimi i qeverisë dhe i kekut kryesisht. Proceset janë mirë, me probleme që janë grumbulluar në afat gjatë. Qeveria e Republikës Kosovës që nga viti 2004, po gjithashtu në vitin 2009, kanë nxjerrë një vendim për zhvendosje, ka shpallë zonë të interesit të veçantë 72% të territorit të komunës dhe ka parapo zhvendosjen e territoreve të caktuara, në këtë rast një pjesë të fshatit Shqipitull, në tërësi fshatit Hade dhe pjesë tjera katastrale në komunën e Berishat. Deri tash është gjithçka sipas planit, deri në momentet e fundit tash kanë kriju disa strategji që mund të paraqesin rrezik të devijimit. Kanë krijuar kush? Keku. Keku ka kriju alternativa tjera, apo rreziqe që me u ik strategjive apo vendimeve që qeveria e Republikës Kosovës ka nxjerrë nga viti 2004 e sidomos në vitin 2009 që saktësisht e precizon zhvendosjen e tërësishme të fshatit Hade. Të fshati, po ta shojmë këtë zoti Berisha, se tash nuk është faktikisht nuk janë qytetarë, nuk janë banorët e asaj zone që po shkaktojnë probleme, po nëse ndodh kjo që ju po thoni, atëherë bie që problemet do të zhvendosen diku tjetër, te Keku, tash që nuk po arrin të zbatojnë një marrëveshje që është arritur me gjitha palëve të përfshira, apo jo. Banorëve, qeverisë edhe Keku. Komuna që normalisht është akter aty. Asnjëherë qytetarët nuk kanë qenë problem. Normalisht në rast se institucionet, duke filluar nga institucionet qendrore po edhe lokale, krijojnë hapësira, gjithmonë ka qytetarë që e shfrytëzojnë ato hapësira për interesa të caktuara. Kryesisht problem kanë qenë vendimet dhe strategjitë e ndërtuara nga qeveritë e ndryshme të pas luftës deri tani, që nuk kanë krijuar një plan të saktë të zhvillimit të mihjeve sipërfaqësore, apo edhe të zhvendosjeve me një plan dinamik të saktë. Në këtë rast, vendimi i fundit, i vitit 2009, e parasheh zhvendosjen e tërësishme të fshatit Hade, është vendimi i qeverisë së Republikës Kosovës, dhe të bazuar në këtë vendim, të gjitha institucionet e Republikës Kosovës, edhe qeveria, po sidomos komuna, këtë territor apo këtë hapësirë, këtë fshat e kemi lënë anash. Të gjithë duke menduar në që do të evakuohen banorët dhe s'kem bëj investimet mëdha. Domethënë qytetarët e asaj pjese kanë met në vështirësi të mëdha edhe në aspektin e investime infrastrukturore, po edhe në përjetimin e tyre që na këtu jemi përkohshëm edhe shumë shpejt do të zhvendosum. Çdo plan apo strategji apo devijim nga strategjia apo vendimi i qeverisë së Republikës Kosovës nga 2009 do të jetë shumë e dëmshme dhe shumë e rrezikshme edhe për banorët. Kur na doli kjo temë tash zoti Berisha? Kur është kjo temë? Kjo temë është afat e kohëve të fundit. E dim që për shembull ka pasur shumë angazhim edhe nga vetë kryeministri i Kosovës, nga vetë ministrat e falenderojmë shumë se është ndoshta për herë që janë angazhuar direkt atje. Për herë të parë kryeministri aktual. Dhe tash na del një temë këtë tjetër. Po. Për herë të parë kryeministri aktual, zoti Haradinaj, e ka marrë shumë seriozisht këtë temë, ndoshta edhe për shkak të vështirësive që janë krijuar në terren. Mirë po e ka marrë shumë seriozisht dhe na jemi në kontakte të vazhdueshme përmes kryetarit komunës me kryeministrin që një plan apo një strategji e tillë e cila po sillet në qarqe të ndryshme vendosëse mos ndodh. Na insistojmë që vendimet apo strategjitë të ndërtuara me vite nga qeveria dhe korporata energjetike e Kosovës të zbatohen në tënësi dhe fshati Hade të zhvendoset i tëri
në lokacionin e ri në hadën e A re. mund të ndryshoj një anshëm keku në rastin konkret një diçka të tillë, një marrëveshje të tillë, ti e skivoj një marrëveshje të tillë? Ndoshta keku kish mujt, po mos t'ishte qeveria. Qeveria do t'i kuptoj dhe t'i zbatoj vendimet e veta. Në këtë rast, qeveria duke qenë zotuse edhe e kësaj kompanie, sepse keku është kompani publike, do të sillet në konform vendimeve të veta dhe strategjive të ndërtuara me vite, që mos të shkaktoj domet e ata qytetarë, mos të mesin në një hapësirë e cila është lënë anash me vite të tëra. Duke pas parasysh gjithë këta mulli, tashmë banorët kanë mbetur asandeja skëndeja, apo vazhdon zhvendosja e banorëve të paktën të atyre zonave? Banorët kanë mbetur në një territor, në një hapësirë që janë të rrethëkuar nga ato makineritë e mëdha të korporatës. Ku punohet shumë afër pronave të tyre. Punohet shumë afër edhe kanë mbetur në atë zonë e cila shumë pak është investu. Është investu pak nga ajo arsye që thash se të gjithë kemë menduar se shumë shpejt këta banorë do të zhvendosen mbas vendimeve të qeverisë. Nuk keni investuar në infrastrukturë. Investimet janë shumë të vogla edhe në infrastrukturën rrugore, ujësjellse, në shkollë, 2 nxënësa 3 janë nëpër klasë, domethënë paraqet vështirësi jashtëzakonisht të mëdha. Po edhe nga zhurma që krijojnë ato nga operimi i kekut në mijet atje. Po në bazë asaj marrëveshjes që është nënshkruar së fundi, kjo marrëveshja e fundit e vonë që është nënshkruar, a ka një plan dinamik se si duhet të bëhet zhvendosja banorëve, a ka afate, a ka data konkrete? Plani dinamik është për 52 hektarshin zhvendosjes, ajo është veç të realizu, kontratat janë bërë edhe me qytetarët, edhe keku është duke operu, veç ka fillu të operoj në atë hapësirë. Pjesa tjetër tash është plani tjetër i 120 hektarshit, që do të krijoj kontratat me... Këtu po ka dilema tash apo? Dilemat janë këtu, jo shumë këtu sa në pjesën tjetër të mbetur të fshatit Hade. Domethënë, do të vazhdoj ende, edhe do të gjithsesi qeveria dhe keku të zbatoj vendimin e 2009-s, që fshatin Hade ta zhvendos të tërin, me një plan sa më të shpejt, edhe për arsye sepse e ka jashtëzakonisht të vështirë komuna ta mbikëqyr këtë zonë të interesit veçantë, të pas deficit të numrit të inspektorëve. Nuk mund komuna me një inspektor të ndërtimit të mbikëqyr gjitha ato interesat mëdha që janë në atë zonë. Na kërkojmë edhe... Flasim për ndërtimet edhe pak më vonë, po më intereson diçka te ajo që thotë mund të ndryshoj gjithçka, mund të ndryshoj planin nga ana e kekut. Sipas jush, pse mund të ndryshoj kjo? Kujt i komenon një diçka e tillë tashmë mbas gjithë këtyre marrëveshjeve, pas unë shpresoj shumë se qeveria nuk do të lejoj në pjesë tjera. Në teori konspirative nuk do të hyj. Ka analizë. Ju thotë që ka një plan, ka një përpjekje për ndryshim plani. Ka fjalë që aty ka interes më të madh lëvizja në një drejtim tjetër. Për shembull, cilin drejtim mund shkoj? Drejtim të Liçmirit. Që ka rezerva të ngjillit gjithashtu atje? Rezervat e të ngjillit janë 360 shkollat në gjitha anët, të ngjell të mjaftueshëm. Mirë po, qeveria nuk ishte dashur me leju një zhvendosje të tillë të mijës, për arsye sepse janë vendimet afatgjate që ka marrë dhe strategjitë afatgjate që ka kriju për këtë zonë. Po nëse edhe ka Liçmiri ka të ngjell të mjaftueshëm, rezerva sikur në Hade edhe e kanë ditur këtë edhe në Kek, pse nuk është bërë në fillim një plan i tillë? Edhe nëse mund t'i kushtoj më lirë. Pikërisht, domethënë neve s'është që na pengon edhe strategjitë e kekut do të jenë afatgjate, jo ad hoc të ndërtuara prej momentit në moment. Qeveria ka kriju një strategji e cila e parashën në afat shkurt zhvendosjen e tërësishëm të fshatit Hade. Në rast se krijohet ky devijim, atëherë ky fshat do të mbetet edhe për 30 vite apo më tepër aty, gjë që do të paraqet probleme të jashtëzakonshme edhe për qeverinë, po sidomos për komunën që të filloj të rindërtoj atje një infrastrukturë rishtazi, e sidomos të lej në mesin e gjithë atyne makinave të mëdha që operojnë në përmihjet në atë pjesë. Po nga ana tjetër keku, a mund të thotë që këndej po na kushton më lirë edhe nuk kemi buxhet, nuk kemi mjete të financojmë në pjesën e Hadës për shembull, në pjesën e mbetura? Ky nuk është problem i komunës. Problemi janë qytetarët. Neve nuk kemi qenë pjesë vendimarrëse për krijimin e strategjive afatgjata. Nga viti 2004 Hadja është përmend për zhvendosje, edhe ka filluar zhvendosja. Që 14 vjet. Që 14 vite, e sot thuhet jo tash s'pju zhvendosëm, e 14 vite na kemë bën ndalesa apo planifikime të kufizuara në atë hapësirë, kjo tash është
e papranueshme për komunën, A po është dhe për rritur qytetarët. kostoja, zoti nënkryetare, edhe për shkak të neglizhencës së komunës në një farë mënyrë, jo thjesht të kësaj qeverie komunale, por edhe të qeverive të menshme, për faktin që janë lejuar ndërtime në atë zonë dhe normalisht tashmë kjo e rrit koston edhe për Kekun edhe për gjithë akterët. Fillimisht, në asnjë moment nuk dëshiroj të ikum përgjegjësisë ne si komunë. Kemi edhe ne përgjegjësi në atë hapësirë, mirë po, kostoja është rrit sidomos për shkak të planeve jo të sakta. Nga kush? Nga qeveria dhe Keku. Do të po thoni çfarë plan që nga viti 2004. Strategjitë e qeverisë dhe të Kekut, po të ishin me plan sakt dinamik, gjithçka do të ishte më e lehtë edhe për komunën. Edhe për mbikëqyrje, por edhe për operim në atë pjesë. Nuk kemi pas plane dinamike të sakta për zhvendosje. Kështu që ajo ka paraqet probleme edhe sot. Të ndërtimet, a kanë mundur të ndalen dhe sipas fjalëve po vazhdojnë ndërtimet atje ende, sipas informacioneve jo fjalëve, informacioneve që i kemi parë edhe nëpër media dhe që thanë. Në asnjë moment as qeverisja komunale, as qeverisja qendrore nuk mund të thotë që s'ke mund me ndalë. Nuk dojmë me e thonë. Si ndalë sepse sikur në krejt Kosovën, që ka pas ndërtime pa leje, domethënë nga neglizhenca, nga mosbatimi i ligjit, po edhe nga mungesa e punonjësve, në këtë rast konkretisht nga mungesa e inspektorëve të ndërtimit, në rastin tonë, me një inspektor ndërtimi është jashtëzakonisht e vështirë. Vetëm një inspektor ndërtimi e ka komuna Një Obiliqit? inspektor ndërtimi e ka komuna Obiliqit është jashtëzakonisht e vështirë. Për komunën dhe për sa fshatra që janë 20 njësi, domethënë fshatrat edhe qyteti i Obiliqit janë 20 njësi që është jashtëzakonisht e vështirë. Nuk lejohet të punësonin inspektor apo Nuk na lejohet për shkak numrit të caktuar nga administrator. Nuk lejohet më tepër. Na kemë bë kërkesa, shpresojmë që s'poko dhe 3 inspektor ndërtimit lejojnë sepse do t'i kushtojnë shtetit më pak. Të kemi inspektor të mbikëqyrur më atë zonë, se sa të lejojmë ndërtimet çfarë ka ndodhur deri tash edhe t'i kushtojmë më shumë. Edhe zhvendosja. Një mënyrë, gjithë janë të vetëdijshëm që atje ka pasur ndërtime me tendencë sigurisht që të përfitoj dikush dhe tash, si më thonë, jeni para një akti të kryer. Jemi në një gjendje çfarë jemi. Nuk dihet si të reagohet apo jo. Do duhet të bëhet kompenzimi ashtu siç është situata. Gjithsesi, kompenzimi ka filluar, po bëhet, edhe në duhet shtëpi bëhet. që nuk janë për banim realisht apo jo. Në kohë të tilla, po në këto raste duhet prokuroria të angazhohet. Në rast se ka elemente të tilla, duhet ta merr rolin e vet institucioni i prokurorisë dhe të zbarë të gjitha një për një. Vendimi është marrë, zhvendosja po ndodh në të ardhmen, secili ta kryej rolin e vet. Edhe qeveria dhe Keku dhe komuna. A mund ndodh që mos na ndodhin gjëra të tilla. Ne si komunë veç që kemi dëshmu, kemi pas tash rishtazi fillim ndërtime në fshatin Hade, atje ka dalë inspektorati jonë, ka bërë rënimet, kështu që ne si komunë, përkundër kapaciteteve jashtëzakonisht kufizuar, po përpiqemi me kry punën tonë mas mirë që është e mundshme sipas ligjit. Tash a mund ndodh që edhe në Lismir të ketë ndërtime të nisin ndërtimet atje nëse ka një plan, nëse mund të ketë një plan për të zhvendosur projektin në anën e Lismirit? Unë shpresoj që ai projekti ideor për momentin, edhe plan nuk do të ndodh fare. Që është një plan B. Është një plan B. Shumë mirë e thatë. Ajo nuk do të ndodh, andaj los qytetarët e Lismirit që mos lëshohen ato aventura. Po a keni një lloj droje që mund të ndodh edhe mund të nisin ndërtimet atje, edhe a do të ketë një kujdes më të madh tash edhe nga inspektorati, aq sa janë, një inspektor që të ketë kujdes që atje të injizohet gjendja pas lejon ndërtime. Droja e madhe është të qytetarët, po edhe të ne, si qeverisje komunale, për shkak të disa planeve që po ndërtohen. Mirë po unë shpresoj shumë që kryetari i komunës bashkë me kryeministrin dhe qeverinë aktuale, sepse interesi është i madh në atë zonë, nuk do të lejojnë devijim të vendimit qeverisë. Vendimi i qeverisë do të shkojë dhe strategjia do të shkojë sipas planeve që nga viti 2004 deri tash. A keni pasur ju takime udhëhecit e Kekut për ta marrë një konfirmim se gjithçka do të shkojë sipas këtij plani, sipas marrëveshjes së nënshuar për Haxhën gjithmonë? Në vazhdimsi takimet i kemi. A ja konfirmojnë që është ashtu? Jo, nuk kemi ndonjë konfirmim, po ata i ndërtojnë strategjitë e veta, na merremi me problemet cilat i kemi aty dhe për zhvendosje, po edhe për mbrojtjen e interesit të qytetarëve dhe për punësimin e tyre, po edhe për një zhvendosje sa më dinjitetshme për ta. Kërkush nuk e përmend nga Keku zyrtaresht në tavolinë planin B, siç e thamë për Lismirin? O përmend në takime të ngushta, mirë po unë shpresoj që takimet që i ka pas kryetari me kryeministrin ka marrë zotime që qeveria do të zbatoj vendimet e veta të nxjerrura më herët. A do duhet një angazhim sërish i kryeministrit? Unë shpresoj që nuk ka nevojë për angazhim përveç zbatim të vendimeve të mëhershme.
angazhimi është për zbatim të strategjive të ndërtuara me vite të tëra, që fshati Hodet zhvendosit të tëra. Unë dalëm shumë, zoti Berisha, të kjo pjesë dhe na shkon shumë minuta për shkak të rëndësisë absolute dhe ndjeshmërisë që ka tema. Po kjo marrëveshja ka pas vete përveç zhvendosjes edhe disa plane të tjera, apo jo, siç është punësimi i banorëve me prioritet të Hadës në Kek. Si po shkon kjo? Ka hasë në vështërsi. Unë po konsideroj që në disa vështërsi edhe të pakuptimta, po fol angazhimit të kryeministrit dhe zotimeve të tij në periudhën si ka marrë mandatin, fol angazhimit kryetarit që ka bërë përpjekje të jashtëzakonshme, kryetarit komunës ka bërë përpjekje të jashtëzakonshme për me realizu premtimet e dhëna për punësim të banorëve dhe të familjeve që po zhvendosen nga ajo pjesë, edhe përkundër vështërsive unë shpresoj shumë që kur një institucion bën marrëveshje apo kontratë me një familje për zhvendosje, në kodër saj disi është përmend edhe publikisht që s'paku nga një nga ajo familje zhvendosur do të punësohet. Sa janë punësuar deri tash? Jo, nuk janë punësuar asnjë, është pall një konkurs në cilin kanë aplikuar shumë, mirë, po këtu e kemi problemin. I është premtuar familjeve të zhvendosura që do të punësohen, pas asaj kanë shpall konkurs që po thonë tash është problem me ligjin, sepse na do të bëjmë përzgjedhje. Nuk mund është të edhe me zbatu ligjin edhe me ju premtu në këtë rast, domethënë duhet me deviju, sepse marrëveshja është që do e punësojmë nga një minimalisht nga familjet që zhvendosen. Këtu s'ka të bëjmë ligji, ka të bëjmë marrëveshja. Domethënë në këtë rast që marrëveshja është mbi ligjin sipas jush në rastin konkret? Po, sepse ti ju ke thonë, në rast se pranoni mi në shkru kontratat me u zhvendos nga kjo hapësirë, qeveria dhe Keku merr përsipër punësimin e këtyre qytetarëve që po zhvendosen. Punësimin s'paku nga një prej familjes. Kjo tash është mbi ligjin, është marrëveshje e ndërtume mes palëve. Andaj që të marrëveshjet duhet ta zbatojmë. Pavarësisht që edhe këtu ka elemente të zbatimit të ligjit. Kush është garant për zbatimin e kësaj marrëveshje? Është qeveria? Është qeveria, është kryetari i komunës. Domthonë kanë marrë zotime që bie që nëse shkilet ligji po shkilet edhe nga kryetari i komunës edhe nga kryeministri. Nëse shkilet po them. Jo, ligji nuk shkilet kur ti ndërton një kontratë. Kur ti ndërton një kontratë normale që në kuadër të zhvendosjes planifikon edhe punësimin e atyre njerëzve. Edhe ju po thoni që mund bëhet mes palëve. Gjithsesi mund bëhet. Kjo edhe është praktikat e mëhershme, ka ndodhur. Ka ndodhur në Kek. Ka ndodhur Keku me familjen Shola, kur është zhvendos familja Shola, në kuadër të asaj marrëveshje kanë pasur punësimin. Po sipas asaj marrëveshje sa antar nga fshati Hade duhet të punësohen? Sa familje janë? Hade dhe Shpitull janë shpoll konkursi për 94. A ka më shumë se aq? Ka më shumë gjithsesi. Ka më shumë mirë, po na do të shumë s'paku nga një për familje të punësohen, pastaj. Atëherë bie që konkursi është tjetër formal apo jo? Nëse është kështu është formal. Tjetër është një mashtrim për qytetarë të tjerë. Unë mendoj që s'është dashur të shkoj kjo formë, është dashur të zgjedhim format alternative në bazë të marrëveshjes që kanë arritur me qytetarët. Zoti Berisha, po ndani pak edhe ty pyes edhe për ndotjen e komunës Obilicit, normalisht si pasojë e asaj e Kekut faktikisht janë dëmtuar shumë banorët e Obilicit në gjithë këto vite, normalisht edhe të qyteteve të tjera afër Obilicit. Prishtina për shembull çepson shumë fushë Kosova gjithashtu. Çfarë po ndodh në këtë aspekt? Ka plane konkrete që të evitohet kjo ndotje, sidomos në gjatë gjithë vitit, po thuajse për shkak të Kekut, po në pjesën gjatë dimrit është shumë e madhe. Problemet me ndotje që vinë sidomos nga operimi i Kekut, domethënë edhe i mihjeve, po edhe i gjenerimit të energjisë elektrike, domethënë nga Kosova A, Kosova B, janë shumë mëdha edhe nuk janë problem vetëm për komunën e Obilicit, po sidomos për të. Janë problem shumë i madh, sepse ju e thatë edhe vetë që rrezja e dëmtimit nga ky operim i Kekut përfshin edhe Prishtinën edhe fushë Kosovën, po nashta momente edhe më gjerë. Komuna Obilicit gjithmonë ka bërë përpjekje përkundër kapaciteteve të veta buxhetore shumë të vogla. Unë po them dikon 20% buxhetit aktual të komunës për investime kapitale na i drejtojmë për aspektin mjedisor apo investime në mjedis që sadopak të përpiqemi të përmirësojmë gjendjen mjedisore. A ju ndihmon edhe Keku në këtë rast? Sepse kanë përgjegjësi apo jo, dhe është gjithmonë që është përmirësuar bashkëpunimi me korporatën energjetike dhe udhëheqjen e saj, kanë filluar investimet në infrastrukturë, aty sidomos ka operojnë ata. Mirë po edhe në investime në disa parqe, mirë po është i vogël përkundër stresimit problemeve të mëdha me vite të tëra. Për shkak kësaj qytetarët e Obilicit, qeverisja e tjeshme
kanë insistu që kë problem të trajtohet edhe në mënyrë ligjore. Edhe komuna Obiliqit është prej komunave të para që ka një ligj veçantë, që është ligji për zonën e rrezikuar të Obiliqit dhe rreth tij. Kapacitetet buxhetore që i ofron ky ligj i mundson komunës që të merret seriozisht me trajtimin e aspektit mjedisor dhe domeve që janë atje. Fatkeqësisht ky ligj ende s'ka filluar të zbatohet në tërësinë e tij, ka probleme të mëdha edhe pse është miratuar në nëntor të vitit 2016, ende kemi të lashe fillestare, nuk kemë bërë aktet nënligjore për zbatimin e tij, por shpresojmë shumë me zotimet e kryeministrit dhe angazhimin e kryetarit komunës, po edhe kërkesën e qytetarëve që ky ligj të fillojë sa më shpejt të zbatohet, sepse është interes i përgjithshëm i qytetarëve të Obiliqit, po jo vetëm. Sepse po arritëm që nga të ndërprejmë shkaktarët e ndotjes, atëherë ai nuk do të ndikoj vetëm... Shkaktarët dihen, i dihen gjithë. Shkaktarët dihen. Po një mos emergjente ose disa mos emergjente që mund mirën shpejt që të zvoglohet kjo ndotje? Sidomos është e rëndësishme vulja e filtrave në Kosovë. Për momentin Kosova B operon jashtë çdo standardi. A do të bëhen? Jashtë çdo standardi. Ata janë kogja shumë të koshtueshëm, edhe spoku jo që unë marr vesh shumë nga ajo fushë, i kom një ministrin që duke thonë që kushton dikon 80 milion. Po që është përgjegjësia e Kekut apo jo? Apo edhe qeverisë? Përgjegjësia e Kekut dhe e qeverisë. Në këtë rast, kjo mos funksionimi i rregullt ose operimi jo i rregullt i Kosovës B rëndon sidomos në mbi supët e qytetarëve të Obiliqit, me ato grimca të Flohrit dhe grimca tjera që po shkaktojnë domë. Edhe në shëndet në radhë të parë që është më e ndihshme. Jo vetëm në aspektin e pamjes si ambient shumë i ndotur, po edhe në shëndetin e qytetarëve. Që kjo është më rëndësishme para gjithave të tjera. Gjitha analizat thonë që gjendja është shqetësuese. E dim. Po i pyesë për diçka tjetër. Të fundit Federata Futbollit do të investojë në Obilis 3 milionë euro, apo jo, përmes FIFA-s. Mbi 2 milionë gjys? Po. Nuk janë 3 milionë. Nuk janë. Se nëpër media ka cirkuluar kjo shumë. Ndoshta do të shkojë edhe më tepër, po planet fillestare janë që investimet do të jenë mbi 2 milionë gjys. 2 milionë gjys. Që nuk janë pak apo jo, në komunën e Obilisit nuk është se kanë ardhur investime të tilla ka herë. A kanë nisur punët edhe çfarë do ndodh? Do të ndërtohet një kompleks sportiv apo jo? Po, do të ndërtohet një kompleks sportiv që do t'i shërbej klubit atjeshëm, klubit futbollistik Keku dhe Federatës Futbollit me përfaqësuesit e saj, me gjitha gjeneratat. Ne i ke marrë gjitha hapat me urgjencë që të rregullojmë dokumentacionin në përputhje me kërkesat e UEFA-s. Jem në fazën e përmbylljes së këtij dokumentacioni së bashku me Ministrinë e Kulturës, Federatën e Futbollit të Kosovës, po edhe me klubin e atyshëm. Shpresoj që ditët në vijim, më thonë shumë afër, mrena 2-3 mujve veç do të fillojnë. A do të ketë probleme me dokumente që të pakten në këtë pjesë të mos e vështirësojnë punën? Na jem në atë fazë që gjitha dokumentacionet të rregullohen dhe mos ketë më vërtërsi. Ka fillu veç planifikimi i asaj hapësire, do të jetë një fushë e kategorisë B për gjitha gjeneratat e përfaqësuesve të Kosovës, po edhe do të jenë 2 fushat ndihmëse që do të jetë një kompleks interesant për sportdashtit e sidomos për futbollistët të atë pjesë. Në kryetar, faleminderit shumë që ishit sot në studion e programit Mëngjesit. Ne të nderuar shikues, shkëputemi për pak nga studio me marketing për të rikthyer më njëherë më pas për ndjekuar edhe materiale tjera që janë përgatitur për sot.